Beatrix ironizon keq Donaldin, presprincin original, jo ty. Beatrix Ramosa e ka ironizuar Donald Veshaj në videon e saj të fundit, dyshja që u ndan vetëm pak ditë pas mbarimit të emisionit Big Brother VIP nuk treguan kur se çfarë ndodhi mes tyre. Ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Megjithatë, këngëtarja thotë se po pret princin e vërtet, jo atë nga Vlora. Në një video të publikuar nga ajo në Instagram, Beatrix shfaqet në rolin e borbardhës që vjen ta shpëtojë një princ. Borbarda ra në gjumë dhe vetmja mënyrë që mund ta zgjonte ishte puthja vërtet nga princi, por e princit original, jo e princit, thuhet në video. Ironi ndaj Donaldit. Thank you.